Alban Krasniqi, kandidat për kryetar të komunës e Malisheves nga Levizia Vetëvendosje, dje ka shënuar një numër të madh të aktiviteteve në kuadër të fushatës për zgjedhjet lokale. Krasniqi fillimisht vizitoi qendren rehabilituese Hendikos në Malishev e nga ku informua për sfidat që ka kjo qendër. Po sot ishim dhe vizituam ndërtesën Hendikosit, ku e takuam zonjën Feride, menaxhere dhe drejtoreshe organizatës Hendikos, e cila ka dhënë një kontribut të çmuar në përkujdesjen e kategorive që janë më të prekura, pra personave me nevojat veçanta, dhe na erdhi keq që për më shumë se një vit, kjo organizatë nuk ka marrë kurfar mbështetje nga institucionet tona, dhe njëkohësisht i bie që personat me nevojat veçanta nuk kanë në mbështetje spaku në organizimin e disa aktiviteteve esenciale që atyre ju duhet, kore kemi parasysh që kjo është kategoria edhe më cenuar edhe për një arsye, e ajo është që kur ti nuk ofron hapësirë ku ata dalin dhe të kalojnë një pjesë të kohës së lirë të tyre jashtë, ata janë të predistonuar të qëndrojnë të mbyllur brenda shtëpive dhe na bën që të ndjehemi keq dhe për gjegjes një të kohë, që të duhet bënim më shumë dhe që do të bëjmë më shumë, sidomos mas 7.000 tetorit, kur të ndrën qeverisja dhe vije në udhëheqje qeverisja Levizjes Vetëvendosje, të mbështesim Hendikosin dhe projektet e Hendikosit, të cilat ofrojnë shërbime sociale dhe të tjera, edhe psikosociale të themi, për këtë kategori, në mënyrë që kësoj kategorie sa të pak të dalim në ndimë për mesë aktiviteteve të rregullta që mund të bëhen në Hendikos, po edhe përmes mbështetjeve të formave tjera që ne mund t'i ofrojmë, e që është edhe një tjetër që është shërbim shëndetësor, pra shërbimi mobil shëndetësor, që nënkupton që edhe këto kategori që hyjnë në mesin e kategorive që nuk kanë akses, nuk mund me dalë jashtë, jenë të palevitshëm disa prej tyre. Pas qendrës rehabilituese, Krasniqi vazhdoi me vizitën tek fabrika Nita Pak, ku tha se idejt e duhura nga ky biznes duan mbështetje. Pas Hendikosit patëm një vizitë edhe në një prej bizneseve të vogla, por me ide briljante, pra Nita Pak, ishte një biznes i udhëheqëm nga Zoti Shpejtimi, ku ka arritur që përmes disa makinerive aty të filloj prodhimin fillimisht të shkumsave, pra imagjinoni shkumsat në tërë Republikën e Kosovës, mbi 90% e territorit të Republikës së Kosovës, shkollat e Republikës Kosovës pajisen me shkumsat që prodhohen në Malishev. Këtë bën muni krenar, si zgjidhje për bizneset e tila, është që para ti ofrojmë mbështetje institucionale bizneseve si ky, po dhe bizneseve tjera. E dyta është që të ofrojmë infrastrukturën e nevojshme që këto bizneset të mund të zhvillojnë aktivitetin e tyre pa pasur probleme si të tila, si kurisht edhe mungesa energjisë elektrike në momentin kër ne e vizituam, dhe ishte ndalur linja prodhimit në kohën kër ne e vizituam, dhe ndërkohë rryma erdi, mirë po ishin 20 minuta të humbër që kjo kompani nuk mund do të rikthej më. E dim që komuna nuk prodhon rrymë, e di që komuna nuk shpërndon rrymë, por e di që komuna ka përgjegjësinë që të bëj presionin e duhur mbi kecin, po edhe në nivelin qendror, në mënyrë që Malisheva dhe Malishevasit dhe komuna jonë të ketë energji elektrike kualitative të mjaftueshme dhe të ketë rjet çfarë duhet ta kenë sipas ligjit, sipas standardeve dhe jo si rjeti çfarë po shohim edhe këtu në këtë lagje. Aktivitetin e ditës Krasniqi e kreu në lagjen Matoshi, ku njohë me vështërsit që përbalen banoret e kësaj lagje. Po këtu jemi në një nga lagjet e Malishevës, lagja e Matoshve, si që quajmë ni. Kjo lagje ndodhët shumë pranë gjitur me objektin e komunës dhe i vizituam disa prej hapsirave që banorët këtu i konsiderojnë si problematike. Pra po më fillimisht rrugën Jahir Mazreku, e cila është lënë në gjysmë dhe ka shtëpi që nuk kanë qasje në infrastrukturën tonë, pra publike që ndodhen hiç më larkë se 350 metra larkë dërtesës e komunës.
është shtëpia e Leonit atje që vizituam dhe pom që në atë hapësirë andeje ka edhe degradim të hapësirave publike private, pra njerëzit kanë gjuajtur mbeturina sidomos ato ndërtimore, për çka edhe paraqet probleme edhe për banorët e lagjës, po edhe hapësirat vogla publike edhe brenda lagjës, të cilat janë të mbuluara me mbeturina dhe të cilat kërkojnë adresim konkret për institucioneve lokale. Për shkak të situatës aktuale me pandeminë, fushata zgjedhore po zhvillohet bazuar në rregullat e sugjeruara nga Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik.